Të majtët zgjuan në Republikën në Francë. Fronti i Ri Popullor, Alianca së Majtës që u formua për të kundërshtuar euforinë e Frontit Kombëtar në raundin e dytë të votimeve, ka fituar numrin më të madh të ulseve në Asamblenë Kombëtare, me 182 të tilla nga 577 që janë në total. Grupi politik i qendrës, që mbështet presidentin Emmanuel Macron, prodhoi vetëm 168 deputet, ndërsa Marine Le Pen me partinë e saj të ekstremit të djathtë u rendit vetëm e treta, me 143 ligjvënës. Lideri i të majtëve, Jean-Luc Mélenchon, kërkon të drejtën për të formuar qeverinë e re dhe njofton se brenda javës do të paraqitet emri kryeministrit. Tani vullneti i popullit duhet respektuar rreptësisht. Që tani tutje, asnjë truk marrëveshje apo kombinime pazgjedhore nuk do të ishin të pranueshme. Mësimi që duhet të marrë nga votimi është përfundimtar. Humbja e presidentit dhe koalicionit të tij është konfirmuar me qartësi. Presidenti duhet të dorëzohet dhe të pranojë këtë disfat, pa u përpjekur ta kapërcejë atë në asnjë mënyrë. Nga partia Le Pen akuzojnë forcat e tjera politike dhe presidentin Macron për manipulime me sistemin zgjedhor, duke bërë që sipas tyre triumfi në votime vetëm të shtyhet për pak vite. Fatkeqësisht, alianca e shënderimit dhe arnazhimet e rrezikshme zgjedhore të bëra nga Emmanuel Macron dhe Gabriel Attal me formacionet e majta ekstreme po i privojnë popullit francez një politik rimëkëmbjeje, të cilën ata e përkrahën në mas dërmuese, duke na vënë në krye në zgjedhjet evropiane. Kryeministri francez Gabriel Attal njoftoi dorëheqjen pas humbjes. Analistët mendojnë se qeveria e re mund të formohet me një orientim drejt qendrës, por nuk përjashtohet që mund të ketë dhe ngërç politik.